Ylli fatit qeshur mbi ty kam e lule. Hiri Zotit po të rrit ty me pekule. Si janë sy moj, por dy ja ta dy. Është hënë, së shpalla i mbi ty. Ajo gojës, ato faqe, sy e flok. Dhe të qie ish janë, rënë të kjo tok. Nga lulishtja e parajsës lulje, në ftyrë të nuses britur kembi dhe. Gjithë kjo ondje, ky gazment, kjo hieshi, këto naze, ky shkëlqim, këto veti, që nga qitë kanë rënë, o faqe dritë. Kopsht i merë me je nga gjyrat e stolit. Nga ftyra që këti më i me skëputur, skuqet e sverdet e libavit faqe bukur. Pse jeti, as një burbuqes ka këtu, shkatëruar bathra nga sytë tu. Nga të lufja jote, zëmbylli shpërndar, i përnduar që su fsheh më i që më par. Buza jote, trëndafilin lënë turp, mbushur lulet plot me gjak të tëndit trup. Ndërkaq lule që ka toka e hapësira, je më e mira, je më e mira, je më e mira. Ti më shkon si afër dita në zemave, po si zëra ti më bredh më ndër livave. Gjithë hira që ka kupa kaltëroshe, falur ty ti ka më e imje gukuroshe. Ylla engjël qofsh, avashës e edeni, bukuroshe, naze madhe, ty të kemi. Nga kështatë ty ti bukur si argjend, dhe nga nuri që kate e curit tënd, nga dy buzët lule sheke, gëzim plote, dhe nga faqet, dhe nga supet, qafa jote. Si edhe nga ngjyrat, lulet farfar, dhe nga zojshtë të kokrambletës, këngëtar. Plot me gaz më mbush kjo zemra i më mirë, më ndërtua dhe u qelë po si pranverë. Ky vështrimoj dhe kjo jotja bukuri, kjo fytyrë që tregon më i kaq çudi. Ecja, nazet, kjo rëngjeshje dhe kjo pamje, që të josh e që në shpirt së lë ofshamje. Kopshtu, kroj, dhe pranvera me stolit, qielli mbushur me të fshehta dhe me drit. Zojt që këndojnë vjersha, kjo pyllisht, këtu suka dhe kjo tërndafilisht. Gaz mi falen shpirtit tim që mbyt në lot, po që do, se gaz për jetë s'ka kjo bot, se asgjë nuk ka këtu për jetë si, mëngjes, verë, bukurie djalëri. Shkojnë si ujët e krojt pa pushim, asgjë nuk kron për jetë. Ah, çmirim.